Precisat je duh jubetuar, ta lidhin besen për shpëtim. Prej lufteve qa i largohet, që është i lindur gradhetar. Kush është burre, nuk frigohet, povdes, povdes si një dëshmor. Prej lufteve qa i largohet, që është i lindur gradhetar. Kush është burre, nuk frigohet, povdes, povdes si një dëshmor. Ndëruar familje të dëshmor, invalid dhe ish nuk të tarë, të ndëruar familja Paradinaj, të ndëruar përfaqësues të presidencës, shërbërisë dhe institucionet tjera të Republikës së Kosovës, përfaqësues të jetës politike dhe ushtarake në Kosovë, pjesë marrës të ndëruar, sot po nderojmë figurën e madhe të historisë më të re të Kosovës, figurën e luftës dhe rezistencës armatosur, intelektualin, politikanin dhe ushtarak në ushtrisë ndërimtare të Kosovës, heroin Sali Qepun. Njeri për të dhe mderi për të është mderi për ne, dhe juftoj që me një minutë heshtje të përkujtojmë shëmbëftyrë në ti dhe gjithë dëshmorve të ushtrisë ndërimtare të Kosovës. Me këto rrëfimet e trishta, dhe s'kemi si të mos kujtojmë Sali Qeka në Urtë dhe Besnikë, intelektualin dhe njëndër konstitucionalistët e parë të Republikës Kosovës. A ishte i pari që provoj dhe ligjërisht të kundërshtoj pushtetin e dhunshëm sërbë në Kosovë. Sprovë kjo e pjekuris politike dhe përgjësis profesionale dhe komtare. Kjo ndodhi gjatë kohës që ishte zyrtar i komunës e Deçanit. Zhvendosjen e votën përëndimore, edhe pse një zgjidhje kjo dhimbshme për te. Ishte një strategji e re, për nga të bëtë provat e fundit si njëri politikës paqësore. Me përgjësin më të madhe morale dhe intelektuale, duhet thënë se Sali Qekaj ishte një ndër figurat intelektuale që, krahas rrështimit politik paqësor, tregonte karakterin e vërtet prej militanti, këtë deshi dhe kjo ju imponua. Në mënyrë, Sali Qekaj ishte i dil dhe jashtë bënte politikën, përsa brenda bënte luftën. Shtëpia ti dhe bashkëpunëtorëve të ti u bën baza për ngarmatosje njerëz të idealit si ky. Sali Qekaj tashmë herë luan të rolin një përfaqësuesi politik, e herë të instruktorit të aksioneve guerrile, e herë të diversantit të vërtet. Të thuhet kështu dhe të ngjaj kështu në fillim të vitit 90, kur të gjithë i takonin lëvizjes së madhe pasore, është një ftesë për ta parë formatin e tij në mënyrë me objektive si që është parë deri me sot. Kemi të bëjmë pra me modelin një rivë kryngritës dhe të heshtur kur dhe kërkan të nevoja, modelin e guerilit e rëpë, diverzantit e regjur, strategut dhe komandantit trim e të paepur. Kështu, fillimi luftës e hapur në Kosovë në vitin 1998, ishte vetëm vazhdimësi aksion e ti dhe si birë besnik e këti vendi, me i vendosur se kur me parë, ju rikthyë luftës, ndaj, nuk ishte rastit edhe në ufka ati veterani, sepse a ishte veterani luftës të ndërimtare të Kosovës. Pas që punët të madhën e mërgim, dhe pas njësër aktivitetit shushtarake kundër forcave serbe, të cilat për i vitesh i beri se bashku me bashkëluftetarë të ti, herë në grupe me të vogla, herë në grupe me të mëdha, e në 98 ishte vendimtare për te dhe për ne. Kësa herë me forcë kur me parë, Grikolla jep të kushtrimin në Drenicë, për disa tjetra i përgjigjen i Dukagjin, për t'i huar rrufeshën në të gjitha visit e Kosovës. Sali Qekaj ishte njeri ndër zerat dhe gishti kryesori saj. Krenaria ti me madhe ishte kur në vendinin e ti, djemë të broliqit dhe pritën në armë në kra, ashtu si të pare të tyre, të cilët duke ja dhenë kënë nga smarësor që e tytë në face, ju vërsullën siluajnë mbrojtje dhe troje dhe etnike deri në Novi Pazar.
Kështu brezi i ri u përgjez një zëri, kushtrimit e dheu, qoftë një furnizim me armë, qoftë një vrinë në vijën e frontit, ku do kërë kërkon të nevoja. Se ku shumori plak të leta të rënda, duke dëshmorë në disa beteja, si ajo suk në suk të Cermianit, në Krushelc dhe Strelc, Carablerg dhe Lojt e Pejës, ku djem të bërdiqit pëthuaj se kishin barën kryesore. Gjatë luftës e fundit Brëliqit i ushtuan edhe dy dëshmor, Nysë Shala dhe Krem Lulej, po gjatë se i përjurë, ranë dhe viktimat e tjera, si Hysen Gashi, Rëgjep Gashi, Shake Gashi dhe Fane Gashi. Pas fidash dhe përpjekesh, rënjëv dhe ngritjëv, e që janë pjesis dhe lufte, Sariqeka ja kështeven syrit kufiri shqiptaro-shqiptar. E para, pse për një sheku në ndau, e dyta, sepse ishte një ndër strategjit më të mira, për zhvilluar një luftë suksesshme dhe e treta për t'u dhënë ndihmë luftëtarëve më të rreft të zonës operative të Dugazinit. Kosharja kur më parë nuk ishte njohur zjarr më të fortë. Kufiri i dridhej, prilli nuk njihte pranverë më të vështirë. Saliqeka dhe Agim Ramadani me komandant dhe ushtar Trima po përmbushin misionin e tyre prej luftëtarësh. Ata shëmbën kufirin. Por kjo ishte një çmim të madh. Vetëm jo vetëm të, po vetë jetën e rënjen e Saliqekaj dhe Agim Ramadanit dhe rrëth 200 dëshmorë dhe të tjerë. Në këtë mënyrë, nga rasa koshares dhe në lapë, rënja kishte hieshin e vetë, rënje me pushkën e Zahirit e të Luanit, rënje me pushkën dhe këngën e Mujës e të Hamzës, rënje me hërizmin e Abes dhe guzimin e Pashos të Tahir Sinanit. Karvani tyre është i gjatë, brigada tyre është e lavdishme dhe përjetshme. Ajo kishte një emblem. Ajo ishte ushtria shërimtare e Kosovës. Ajo kishte një qëllim, pavarësinë e Kosovës. Të nderuar bashkëluftëtar të Saliqekaj, ju që nga afër njohët trimërinë dhe burrërinë e tij. Sot jemi para monumentit dhe veprës së tij heroike, i cili u ngrit me kontributin e bashkëshatarëve tim nga diaspora, si dhe miqtë të tjerë. Monumenti dhe vepra e tij për herë duhet na bashkojë, ashtu siç diti ti bashkoi vëllezrit shqiptar nga të dy anët e kufirit. Sot, Salihu ynë është modeli identitetit tonë kombëtar, është fryma, djersa dhe gjaku i shtetësisë së Kosovës. Për jetë i falim i jetës dhe veprës së heroit Saliqekaj. Lavdi! Pasaj fjale hyrse, më lejoni që dëftoj për e jush kryetarin e komunës së Dexhanit, zoti Rasim Selmanaj, që ta merr një fjalë për shëndetse. Shumë e nderuara familje Qekaj, shumë i nderuari Baca Elmi Haradinaj, të ndëruara familje Gërvala, të ndëruara familje dëshmorëve, invalid dhe veteran të luftës, përfaqësues të institucioneve të Kosovës, të ndëruari zoti Ramush Radinaj, pjesëmarrës të ndëruar. E kam për ndirë që t'i them disa fjalë modeste, ka shi veprës madhore të njerëzit, i cili dha gjithçka për lirinë e popullit vet. Saliqekaj është njëra ndër figurat më markante, i cili me jetën, veprën e tij sublime dhe rënjen e tij heroike dha shembullin më të mirë të intelektualit dhe politikanit të kohërave moderne, komandantit dhe heroit të luftës sonë shirintare. I edukuar me traditat patriotike të dashurisë, me tiparet e tij burror dhe luftarake, qysh vitet 90 e rreshtuan atë krah udhëheqësve të ilegalës së hershme. Ishin këto vite për plot ngjarje dramatike e përpjekje për liri, të cilat farkuan shpirtin luftarak të Saliqekaj, njëriun shumë dimensional i cili kishte vetëm një ideal në jetë, lirimin e Kosovës. Me aktivitetin e tij politik, si brenda, po ashtu dhe jashtë atdheut, ushqua me larkëpagësinë dhe pragmatizmin e veçantë. Filozofia e tij politike kishte përhe